Veç pagës së përmuajshme, prokurorët special do të përfitojnë edhe pagesë shtesë. Për këtë vendim të qeverisë së Kosovës po e konteston kryetarja Komisionit për Legjislacion, Albulena Haxhiu. Pushtetet janë të ndara dhe i vetmi institucion i cili ka kompetencën dhe autoritetin për të nxjerrë vendime të tilla është Kuvendi i Republikës Kosovës. Madje ky, sipas Haxhiut, është një vendim tendencios që vjen pa kohë pasi lëvizja vetëvendosje ka deponuar një kallëzim penal ndaj vendimit të kryeministrit për rritjen e pagave për veten dhe stafin e tij. Ne kemi marrë informacione që prokuroria speciale është duke e trajtuar tashmë këtë lëndë. Dhe një vendim i tillë në kohën pikrisht kur edhe është duke u diskutuar projekt ligji për pagat dhe projekt ligji për buxhetin e Republikës së Kosovës është komplet në linjë me tendencën për t'ia mbyllur gojën dhe për t'i bërë të heshten përballë asaj shkelje penale të qeverisë Haradinaj. Këtë vendim të jashtëligjshëm po e sheh edhe Ehat Miftaraj nga Instituti Kosovar për Drejtësi. Sipas tij, përfitimi i shtesave nga prokurorët të cilët vetë se paguan për të shqyrtuar rastet e korrupsionit paraqet vetë korrupcion. Nuk mund të pritet nga të njëjtit prokurorë që përfitojnë nga një vendim kontrolleshëm që të njëjtit të hetojnë dhe ndjekin penalisht kryeministrin apo ministrat të cilët potencialisht mund të marrin pjesë në votimin e këtij vendimi. Por të tillë nuk po e sheh edhe kryesuesi i Këshillit Prokurorial. Prokuroria speciale çdo fund vitit, secila qeveri që ka qenë, kanë nxjerr vendime të tilla për këto shtesa për prokurorët e prokurisë speciale. Kjo është një stimulim për shkak të specifikave që kanë prokurorët e prokurisë speciale në punën e tyre. Isufa i bëri të qartë se prokurorët special që nga viti 2011 marrin shtesa të tilla dhe nëse numri i tyre në prokurorinë speciale rritet mjaftueshëm, këta prokuror do të specializohen vetëm për trajtimin e rasteve të korrupsionit, njësoj si ata që merren me krimet e luftës.